Një ndër favoret financiare që mafia qeveritare politike në parlament po i bën mafias së fabrikave përpunuese të qumshtit, është heqja e taksës së importit për qumshtin pluhur. Pra, shteti e di që këto fabrika falsifikojnë cilësinë për bërjen dhe sigurinë e produkteve qumësht, diathra, gjalp, kos, salcëkosi e deri gjizon, duke i prodhuar me përzierje qumësht pluhur, vaj palme, substanca kimike stimuluese. Nuk është fjala pse përdorin qumësht pluhur për të shtuar sasinë e produkteve të tyre, pasi konsumatori zgjedh dhe vendos vetë me dëshirë nëse do t'i blejë apo jo produktet me përzierje 80% qumësht pluhur, vaj palme e kimikate dhe vetëm 20% qumësht natyral. Por sepse horrat e fabrikave të qumështit mashtrojnë, zhvasin dhe rrezikojnë popullatën, duke u ashitur si gjoja produkte me 100% përbërje qumësht prodhim natyral vendi, shoqëruar me etiketa ku vendosin të dhëna false, fotografi lopësh dhe baktisht të imta. Veçeveria e favorizon dhe financiarisht me heqje takse këtë krim ushqimor të bulmetrave dhe vjedhje ndaj qytetarëve me produkte që për shembull kanë vlerë reale 20 lek, por ushiten 100 lek. Ndërkohë, po kjo qeveri, me ligj numër 44 fraksion 2019, datë 18 korrik 2019, ka shtuar në nenin 288 të kodit penal, dëshkim me 3 vite burg, për ata që importojnë e përdorin përbërës jashtë strukturës e produktit ushqimor dhe i falsifikojnë të dhënat në etiketa, të cilat nuk i korespondojnë përmbajtjes, llojit, kategorizimit, prejardhjes sasisë, cilësisë e sigurisë së produktit. Këtë bashkëpunim me krimin ushqimor, qeveria e ka deklaruar vetë me projekt ligjin për heqjen e taksës së importit për qumshtin pluhur, ku befasish ushtua neni 4 me këtë përmbajtje. Përjashtohen nga pagimi i taksës për qumshtin pluhur, taksës për hirrë qumshti dhe taksës për krem qumshti, fabrikat e prodhimit me etiketë të miratuar nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit. Ndërsa më 4 nëntor, ish-ministra e Ekonomisë Financave Anila Denaj ka deklaruar me mesazh në Facebook se për heqjen e taksës së qumshtit pluhur u bë marrëveshje me përpunuesit e fabrikave të qumshtit dhe 5 shoqatat e tyre. Saktësojmë se më 2 nëntor, ministrja e Financave Delina Ibrahimaj deklaroi se në të ardhurat e buxhetit 2022 është përfshirë edhe taksa e qumshtit pluhur. Fakti që brenda 48 orësh u hoqë taksa e qumshtit pluhur tregon se kupola e mafias qeveritare është ushqyer tek biberoni i mafias së fabrikave të qumshtit, të cilët kanë lobuar me çeshje duke paguar në duart e atyre që urdhërojnë e votojnë. Për të hequr taksën e qumshtit pluhur, reaguan ashpër për gjithë pronarët e fabrikave të kryesuar si Koka Lobimi nga kompanit Lufra, Erzeni, Zepa Naturale të tjerë, fakt që konfirmon se ato nuk tregtojnë qumësht e produkte nga qumshti natural blektoral. Bosët e fabrikave thonë se çdo produkt është me qumësht 100% natural prodhim vendi, mirë po importi i sasisë 60-70% qumësht nga Serbia, Maqedonia e Kosova, tregon se prodhimi vendas ka zbritur në 30-40% për shkak se qeveria shqiptare ka deformuar sistemin e TVSH-s me skemën 6% në blerje dhe 20% në shitje. Ky ligj kriminal i vitit 2018 ka diktuar mashtrimin në produkte dhe rritjen e falsitetit masiv nga fabrikat e qumshtit, madje aq shumë sa statimet nuk e dinë sa është prodhimi i qumshtit vendas, sa qumësht lëng e pluhur importohet, ku përdoret, sa përpunohet e sa produkt del në treg. Gjithashtu, fabrikat tona prodhojnë duke përdorur qumësht pluhur të prodhuar nga hira dhe jo nga qumshti i freskët, i cili përzihet me vaj palme dhe proteina të shtuara për të prodhuar djath të bardh, kaçkavall, kos, qumësht, salcëkosi e madje kos frutash e gjizë, ndërsa qytetarët mashtrohet dhe i blejnë, referuar etiketave me të dhëna false, sikur janë produkte me 100% qumësht të freskët, vendi e natyral, kur edhe vetë pronarët e fabrikave dhe e qeveria deklaruan publikisht se punohet me qumësht pluhur, vaj palme, koncentrate e përbërës kimik me protein të shtuar. Në vijim do të publikojmë fakte për çfarë magji e bëjnë pronarët e firmës Luftra që për shembull me 100 litra qumësht natyral prodhon 20 herë më shumë sa si qumshti, gjalpi, kosi, djathra e të tjerë, dhe si i mbylli letrat me prokurorinë e Fierit dhe ish-ministrin Panariti, pasi kontaktoi me Ilir Metën në shkurt 2015, kur antikrimi ekonomik i kapi mashtrimin me qumshtin pluhur të skaduar e substanca kimike. Me çfarë lobimesh të tjera kriminale në ushqimin e popullatës merren 5 shefat e shoqatave që lobuan për të hequr taksën e qumshtit pluhur dhe lejimin e tij në prodhim bulmetrash me certifikata false. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.